Mirë, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë tani më me kolegun Armand Bajrami. Do ta nisim këtë edicion duke folur për dosjen e CEZ-DIA dhe këtë kërkesë, këtë thirrje të Ilir Metës ditën e sotme në SPAK për të dëshmuar pikërisht për këtë çështje. Detajet ne i jep në këtë moment Armand Bajramit. Përshëndes Armand. Atëherë, çfarë mund të themi për këtë shfaqje të kreut Partisë Lirisë Ilir Meta në SPAK sot? Cili ka qenë qëllimi? Kris prej gati 2 orësh is presidenti i Republikës, dëtuesi aktual i Partisë Lirisë, është parë të futet në ambientet e prokurorisë posaçme SPAK. Zoti Meta nuk ka ndalur para gazetarëve në momentet e hyrjes duke mos dhënë sqarime për arsyen se pse kishte mbërritur sot në SPAK, por adresinën ka mësuar në Burime pranë kësaj prokurorie se kryetari i Partisë Lirisë, zoti Ilir Meta, është paraqitur ditën e sotme në zbatim të një fletëtirje të dërguar nga SPAK për llogari të hetimit që po bëhet në prokurori për çështjen CEZ-DIA. Zoti Meta është thirrur ditën e sotme të jap shpjegime në cilësinë e personit që ka dieni mbi rrethana të ngjarjes, pasi dua të kujtoj që çështja CEZ-DIA më herët është hetuar nga ana e prokurorisë së kryeqytetit dhe përfunduar disa vite më parë me deklarimin fajtor të biznesmenit Kastriot Ismailaj dhe dënimin e tij me 11 vite burg. Në atë çështje të shqyrtuar aso kohe të hetuar nga prokuroria e Tiranës dhe të shqyrtuar nga ana e gjykatës Tiranës, biznesmeni Ismailaj u dënua me 11 vite burg për veprat penale të mashtrimit me pasoja të rënda dhe për pastrim të parave, pas dyshimeve se në cilësinë e administratorit të kompanisë Dia dhe në marrëdhënien kontraktore që ai kishte bërë me shoqërinë CEZ pikrisht për mbledhjen e detyrimeve të prapambetura të CEZ, pra të borxheve të CEZ. Buxheti i shtetit kishte pësuar një dëm prej gati 5 milion euro. Kjo për shkak të dokumentacionit fiktiv që ishte prodhuar nga Dia dhe më pas përmes faturave fiktive ishin lëvruar fonde nga buxheti i shtetit, duke sjellë kështu një dëm prej gati 5 milion euro. Por në të njëjtën kohë, kur pra është bërë kjo marrëveshje, pikrisht zoti Ilir Meta ka pasur detyrën e ministrit të ekonomisë dhe pikrisht për këtë shkak edhe ditën e sotme mendohet pak sipas burimeve që tje duke dhënë shpjegime zoti Meta. Kujtoj që këtë çështje në prokurorinë e posaçme SPAK, ky hetim ka nisur mbi aferën CEZ-DIA, ka nisur prillin e vitit kaluar dhe është një çështje që po hetohet nga drejtuesi aktual i prokurorisë posaçme zoti Altin Dumani dhe njëkohësisht ish drejtuesi i kësaj prokurorie zoti Arbem Kraja. Mandi, zoti Meta është ende duke dëshmuar në SPAK? Po prej 2 orësh zoti Meta ndodhet brenda ambienteve të SPAK, ne jemi në pritje të daljes së tij, nuk e dim saktësisht nëse do të vonoj më shumë, do të zgjas më shumë pra pyetja e tij dhe patjetër që do të jemi këtu për të përcjellë në kohë reale edhe deklaratën apo çfarë do të deklarojë zoti Meta të paktën pas daljes së tij nga dyert e prokurorisë posaçme. Rregull, falenderoj. Tjetër Kris dua të Krist, nga ana tjetër dua theksoj që zoti Meta nuk është vetëm në këtë çështje si person që mund të ketë dieni mbi rrethanat ngjarjes, pasi ka disa hetime të SPAK, janë më shumë se 4 hetime, të cilat është subjekt edhe zoti Meta ose në mes personave që po verifikohet. Dua të kujtoj që gjatë vitit fundit, por edhe në gjysmën e dytë të vitit kaluar, vitit 2022, zoti Meta është kallëzuar disa herë në SPAK dhe janë disa çështje të cilat po verifikohen nga SPAK, se cilave është edhe zoti Meta. Dua të kujtoj që janë atë paktën 2 kallëzime nga ish deputeti Halit Valteri, një për çështjet të lobimeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ai ka ngritur dyshime ndaj zotit Meta, po ashtu për pastrim të parave, njëkohësisht një kallëzim tjetër i bërë nga avokati nga një avokat cili ka ngritur dyshime sërish për pastrim parash nga ish kryeministri, nga ish presidenti Ilir Meta, dhe pikrisht janë disa çështje pra që prokuroria posaçme SPAK kanë duart e saj ku është subjekt edhe zoti Meta. Falenderoj Mandi, sigurisht do të jemi në komunikime të vazhdueshme për të mësuar pse jo edhe atë që do të thotë edhe vetë zoti Meta në përfundim të kësaj dëshmie. Faleminderit për raportimin.